shumica njerëzve që nuk u përzihen fare në sherrin që pa Partia Demokratike sot shikon që pjesa tjetër pavarësisht se do të krijojnë parti, nuk është në ato nivele që mund të ishte mbas në shtatorit ajo lloj qasje, ajo lloj ndarje. Ka një realitet krejt ndryshe. Kështu që unë mendoj që vash mund kemi diçka edhe ndoshta edhe brenda mund kemi, nuk e dim çfarë mund gjejmë në formulë, por un jam optimist deri në fund siç kam qenë më parë që ditë këtë vinte ky bashkim dhe ja ku jemi. Gjithkohës kisha fol bashkim dhe kur ishim të ndarë. Dhe jemi krejt ndryshe. Pra un të them që të gjithë e din shumë mirë si ata që do të hapin një parti të vogël që duken të pavarësisht divergjencë që mund të kemë me kryetarin e partisë në leadershipin, pra unë mendoj që ata e dinë mirë forcën e tyre se sa deputet mund të marrin, po të garojnë vetëm. Kjo çfarë bën? Dhe duke ditur këtë, pse po i hapin këto subjekte zoti Koreshi? Pse po i krijojnë këto parti të reja? Para njerë, është një presion i madh që bëhet dhe ndoshta edhe ajo përqen leadership. Unë mendoj që zoti Bashët e mori përgjigjen si në 6 mars, kërkesën tonë deputetëve që të jep të dorëheqjen dhe të rritet deputet, asnjë gjë të keqe nuk kemi lindur asnjërin për një përqen i pari gjithmonë kryetar. Nuk ka asgjë të keqe të jesh edhe koleg me shumë të tjerë, ti lësh radhë, pra ku fillon humi, duhet t'i lësh radhë ti të provoj nëse mund krijoj leadership. Po ashtu dhe zoti Elbie Pati këtë mundësi masikjes, zoti Lulzim Basha, por asnjëherë nuk u tregua lider. Pra nuk pse i kërkonim që të qishte kryetar ose të krijonim diçka ndryshe, gjithmonë e mbajti pasive këtë gjë, pa nuk pati forcën, kështu që të dy patën mundësinë. Të treta që është më e rëndësishme është që baza e Partisë Demokratike, pavarësisht që nuk është shumicë, pra dërmuese, se ne është 20-25% jemi gjithmonë militantët ose partidashësit janë gjithmonë ata 25%, është atë pjesa gri. Dhe duhet dim si do hymë të këtë pjesë gri, sepse ajo është pjesa që realisht që bën diferencë dhe bën ndryshimin. Dhe me lejonit ju bëj një pyetje të drejtë për drejtë. A mund të hyni dhe pjesa gri me këto koordinator politik që ka përcaktuar, të paktën i takon zotit Berisha t'i përcaktoj edhe pse ka shumë zëra se kush e ndikoj për ta zgjedhur këtë listë. Pam debate në kryesi, pavarësisht dyrëve të mbyllura u transmetuan, po ashtu në Këshillin Kombëtar. Si do ta prezë baza demokrate së pari dhe mundësit për të hyrë në elektoratin gri së dyti? E para njerë nuk e që me dyrët mbyllur që kanë qenë gjithë kolegit dhe gjinjë dhe aty. Këte mund të keke ka qenë prezent dhe që qyru në gjithmonë ullën fund dhe shikoj ku që ta kanë qenë prezent, nuk ka pas në diskutim wow që të thush. E dyta, për kryetarët e qarshve, ju e dini se një gazetari kene përjetur, gjithmonë ka pas kontestim, absolutisht, nëse dikush i do dhe dikush nuk i do dhe gjenë apo se gjenë vetën, për kjo është një tare që e ka kryetari partisë. Unë më tepër se sa atë do të angrofëm një situatë me kryetarët e qarshve, unë mund të them që ata e bën lista deputetëve se sa kryetarët e qarshve, sepse një kryetar qarku nuk është zot në atë qark, pra nuk është se të gjithë njerëzit gjejnë veten me përfaqësuesin e tij realisht, edhe përfaqësuesin e tij ata zgjedhin vet. Kështu që te kjo pjesë unë mendoj që duhet të ketë për gjithë deputetët duhet të kishte një lloj kadari të quhet, për shoheshin gjithë secilit me punën që kishin bërë, por kjo nuk ndodh. Kjo është e keqe. Si në bazë, e di kushte më mira do të ishte në gjykimin tim gjithmonë, lista hapur, që të ishin vetë qytetarët e çdo qyteti, apo të ati qarku që të bënë vlerësimin nëse e kanë gjetë në kalim vjeçar, apo jo përfaqësuesin, ose përfaqësimin në x përfaqësues. Pra, që është në marrë dhe djatë, problemet e tyra, a janë esternuar me përfaqësuesin në tyra, apo jo. Dhe një loj primare më të bukur se sa lista hapur nuk ishte, sepse për te nuk e bënd të partia, për bënd të dhe ajo pjesa gri realisht. Pra ju do thoni a eftona e pjesa gri, pjesën gri eftohet në përmjet përfaqësuesve dhe i nivelit të ti, atë që perceptojnë ata që mund të transmitojnë dhe jo kryetari qarkut, sekretari qarkut, të ndrejtën në fjerë janë gati mbi 1 milion, në 7-800 mijë banorë që nuk ka se një kryetari qarku do të kenë aksesin gjithë. Por një deputet që e rrime ta në çdo qytet, u mendoj se do të kenë gjithë. Dhe pjesën gri e përftojnë pikërisht, pra a do jenë përfaqësuar gjitha qytetet e qarkut në parlament, kjo do të bënte atë që çdo qytetar të kishte të tamam, ta takonte mëngjes të jepte atë shqetësimin që kishte për cilësh aty ata në parlament apo në komisione. Kjo është problematika. Mendoj kështu që kryetarët e qarkut për mua janë të parëndësishëm.
Eugene, sigurisht bërë një analizë të përgjithshme për atë që parashikon për mënyrën se si do të përfaqësohet dhe rezultatet që do të ketë opozita shqiptare në 2025 në zgjedhjet parlamentare. Por teksa shohim në këtë fazë ku jemi, pa e ndjekur më tej muajt e ardhshëm aksionin opozitar apo mënyrën se si do t'i qaset kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste Rama elektoratit, ka tashmë një strategji të bërë publike prej tij, nga ana tjetër shohim edhe listën që ka publikuar zoti Berisha ku nuk munguan edhe zërat kritik. Edhe zoti Korreshi në një farë mënyre shprehu kritika duke qenë se është i mendimit se do duhet të kalonte edhe ky proces për zgjedhje përmes primareve, pse jo, ata që kanë më shumë kontribut dhe mbështetje të ishin edhe përfaqësuesit politik. Shkom. Në këtë fazë si ndikon në elektorat? Pra, qasja e zotit Berisha dhe strategjia e zotit Rama. Përgjithsisht në Partinë Demokratike, po edhe në Partinë Socialiste, dy forcat kryesore politike, përcaktimi i drejtuesve të qarqeve kryesisht ka qenë atributi kryetarit të partisë. Pra, kryetari i partisë zgjedh të besuarit e tij në qytete mbi një kriter i cili sipas tij mund t'i çojë drejt fitores. Nga jo që kam parë me zotin Berisha, e para ka balancuar fraksionet apo grupimet që bëjnë pjesë tek drejtuesit politik, ka besnik të ti cilët e kanë mbështetur që nga fillimi i foltores, më pas ka dhe përfaqësues si zoti Bardhi, zoti Gjekmarkaj, që do hidhen nga balkoni nëse do t'i duhet t'i bashkohej Berishës, Bardhi që në mënyrë kategorike kohë më parë e kundërshtonte dhe e mohonte një fakt të tillë. Pra, ka përfaqësuar të gjithë fraksionet edhe grupimet në Partinë Demokratike. Nga ajo që kam parë unë nga emrat tashmë të bërë publik, ka pasur në fakt një avantaj që për herë të parë Partia Demokratike i shpallë për para Partisë Socialiste drejtuesit politik pavarësisht gjendjes në cilën ndodhet. Ka diçka, Korreshi, po i drejtohem zotit Korreshi në këtë lloj forme, ka të drejtë, asnjëherë nuk ka një vendim konsensual sa i takon përcaktimit të drejtuesve politik. Zoti Korreshi në fakt është në qarkun më të kontestuar deri në momentin që flasim deputet, për shkak se deputeti Luan Baçi në qarkun e Fierit ka shfaqur hapur kundërshtinë e tij që zoti Bardhi të jetë drejtues politik në atë qark. Megjithatë, vullneti i deputetëve, por ajo që është më rëndësishme është mënyra se si do të hartohet lista e kandidatëve për deputet, duket se ka le të themi një klauzol heshtje dhe në momentin që do tjetë lista e plote kandidatve për deputet. Zoti Berisha ka bërë qarkullim të disa prej funksionarve apo deputetve të ti, si që është rasti i zoti Saljani që nga zjetët e fundit Kavajës është quar në Elbasan, një bastion edhe një qark i cili prej gati një dekade ka qenë në ndretimin e zotit Boçi. Zotit Boçi është dërguar në qarkun e Shkodrës ku gjithashtu beteja do tjetë shumë e rëndësishme dhe do tjetë ndoshta vendimtare për aq kohë sa tashmë është një bastion i thyer nga socialistët me marrën e drejtimit bashkisë, por do ta bëj garën më interesante edhe gara apo përfshirja në garë e kryeministrit Rama, të paktën siç është deklaruar deri në këtë momente që do të jetë pjesë e listës Partisë Socialiste në qytetin e Shkodrës. Kështu që pa diskutim atributi që kryetari ka për të përcaktuar të besuarit e tij në qytete nuk e shbën atë që do të vijë më pas. Nëse lista e Partisë Demokratike do të jetë gjithë përfshirës ajo që zoti Korreshi deklaroi pak më parë, janë 186 individ të cilët duhet bëhen pjesë e kësaj liste. Sigurisht që përfshirja në listat e dy forcave më të mëdha politike, qoftë e Partisë Socialiste, qoftë e Partisë Demokratike, për këdo që është pjesë e këtyre listave duhet të jetë një lloj vlerësimi, pavarësisht nëse është në listën fituese apo në listën jo në pjesën e hapur, veçanërisht në ato fituese. Nuk do të duhet ta dasë të bëjnë garë. Zoti Korreshi, jemi në fund të minutazhit, edhe pse mund të kishim shumë çështje të tjera për të prekur. Në Komisionin Antikorrupsion, do të marrë pjesë Partia Demokratike apo jo? Jo, ju e dini mendimin tim, unë dhe e kam deklaruar që kryet herës,
ne kemi bërë shumë bojkote, por unë mendoj që nuk do të marrim pjesë, pavarësisht se ne na kanë dalë llogaritë gjithmonë gabimet me drejtën, sepse kemi lënë gjithmonë fushën bosh. Unë e kam deklaruar, a jam kundër këtij komisioni, patjetër që jam kundër, po a jam dhe kundër që të rrim bojkot, patjetër që jam kundër dhe këtu. Nuk e di, besoj që kjo është mendim grupi dhe unë patjetër do respektoj mendimin e grupit, unë kam pse mendimin tim dhe shumë kolegë tjerë kanë ardhur pas mendimit tim, mas e kanë kritikuar këtë mendim. Shohim, por deri tani është përgjigja është jo, nuk do të marrim pjesë, por të presim çfarë do ndodhë. Unë them që ne më mirë se sja t'ja lëm të kaq thjesht Partisë Socialiste, edhe pse se duam këtë komision, duhet të shkojmë dhe të bëjmë debatin tonë patjetër edhe për pikat që nuk shkojnë sot sistemi drejtësisë, sepse sistemi drejtësisë nuk është vetëm një spark që thonë që mburën të absolut ose një gjirgo. Sistemi drejtësisë është 95% e tjetra që sot lëngon, që ka ndaluar dhe që absolutisht është në ritme shkatërruese për çdo njeri që kërkon të bëjë proces gjyqësor. Mirë, në fakt do të mbetet për të parë se si do të procedohet më tej me këtë komision antikorrupsion. Gjatë asamblesë së Partisë Socialiste, kryeministri Rama tha se ky projekt do të finalizohet teksa pak ditë më parë, edhe përfaqësues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për edhe Bashkimit Evropian janë shprehur se do të angazhohen, do të monitorojnë këtë komision, presim transparencë dhe të mbrohet pavarësia e institucioneve, ishte mesazhi i përcjell në krye të herës. Zoti Korreshi, kënaqësi t'ju kishim në breaking, Eugene. Faleminderit. Faleminderit. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, më pas do të jemi me zhvillimet më të fundit që lidhen me Kosovën. Na ndiqni.